Hasan Prishtina u lind në vitin 1873 në shtetin e Vushtrisë. Vjen nga një familje tradicionale. Shkollimi fillore nisi në vendlindje ku kreu me i tepin dhe me pastaj vazhdoj edhe gjimnazin. Ai ishte një nxënës i shkëlqyshëm dhe familja vendosi t'ja mundësoj vazhdimin e shkollimit në gjimnazin e Selanikut në gjuhën franceze. Pasi e përfundoi këtë gjimnaz, iku në Stamboll për të vazhduar Universitetin e Drejtësisë. Gjatë gjithë kësaj kohë, ai u edukua kombëtarisht. Kjo ndikoi pozitivisht në formimin e tij si personalitet, si karakter, por edhe si adetar. Me rishpallin e kushtetutës në korrekt të vitit 1908, e cila në pushtet të perandorisë Osmane Solli partin bashkim e përparim, filloi edhe zbatimi kësaj kushtetute, ku në zgjedhjet parlamentari ai u zgjod deputet i Prishtinës dhe nga viti 1908 ai fillon të nënshkruhet Hasan Prishtina, si njifet në histori dhe në historiografi. Që nga viti 1908 deri në vitin 1912, Hasan Prishtina u zgjod deputet në parlamentin Osman. Rishpallja kushtetutës i dha të drejtë shqiptarëve për të zhvilluar arsimin dhe kulturën shqiptare. Në këtë drejtim, gjën turqit, para se të shpalli kushtetuta, u kishin premtuar shqiptarëve të drejta të plota kulturore arsimore. Në nëntor të vitit 1909, apo të themi kështu në gjysmën e dytë të vitit 1909, filloi edhe hapja e shkollave të para me gjuhën shqipe. Kështu, në këtë drejtim, rol dhe kontribut të veçantë ka dhënë edhe Hasan Prishtina, i cili kishte nxitur edhe formimin e klubeve shqiptare me theks të posaçëm klubit në Shkupit, pastaj shoqërive shqiptare kështu me radhë. Me ndihmën dhe me kontributin e Hasan Prishtinës u hapën shkolla në Vushtri e Rrethi, në Gjilan, në Morav, në Pozhëran e kështu me radhë. Ai po ashtu dha ndihmë të posaçme edhe në shkollimin e nxënësme veçmas në normalet e Elbasanit, ku atje dërgoj vjetra nxënës nga vilajeti i Kosovës dhe të njëjtën kohë ishte i gatshëm që 5% të pasurisë së tij, qoftë mujore, qoftë jetore, ta jepte për të edukuar, për të shkolluar fëmijët e këtyre tregave, por të njëjtën kohë edhe për hapjen e shkollave në gjitha vizet shqiptare. Një rol të rëndësishëm Hasan Prishtina në periudhën 1908 deri në vitin 1912 e ka dhënë edhe si deputet në parlamentin Osman, ku fuqishëm mbrojti çështjen kombëtare shqiptare dhe denoncoi aktet e dhunës të ekspeditës së Shefqet Pashës në kryengritjen e vitit 1910 dhe 1911. Hasan Prishtina deklaroi para parlamentit edhe para qeverisë osmane se do të ndërmjeshin masat të menjëhershme për ndërprerjen e dhunës që po ndodhte në biset shqiptare, përkatësisht në vilajetin e Kosovës. Ai aty deklaroi se unë jam i gatshëm të jap jetën time për këtë atë. Mirë po, ky qëndrim i tij nuk u mor parasysh dhe politika gjën turke vazhdoi realizimin e platformës dhe qëndrimit të saj pan-osmanisht në biset në kuadër të perandorisë osmane. Hasan Prishtina kishte pasur rastin të i lexonte shkrimet e Sami Prashit në veprën e tij Shqipëria që ka qenë gjashtë dhe që do të të hej. Dhe në ato shkrime ai niset nga panimi që Sami Prashit thot që perandoria osmane është në rënim e sipër. Shqiptarët në turpojnë për pjekje që ku të përnohet të perandori dhe mos mbesin në ngërmallat e saj. Në mars të vitit 1911, në parlamentin Osman, ndodhi një incident mes të deputetëve shqiptarë dhe një deputet Dervish Beut nga Serezi, i cili e goditi Ismail Qemalin dhe në qasë ndërhyri Hasan Prishtina. Mirë po, me reagimin e Ismail Qemalit, ai e qetsoj Hasan Prishtinën dhe i tha në këtë mënyrë: "Biro, ti i duhesh Shqipërisë, sepse ai e kishte parasysh se çfarë mund të ndodhte në qoftë se fillonte një përplasje fizike me deputet të tjerë." Në këtë drejtim, para masës Hasan Prishtina deklaroi: "Të keni parasysh dhe të dini se kjo çështje nuk do të përfundoj me kaq."
Hasan Prishtina e kishte në mendjen e tij se politika gjenturke nuk ishte një qëndrim pozitiv karshi çështjes shqiptare. Nuk ishte e gatshme të realizonte të drejtat kombëtare shqiptare. I mbylli shkollat, klubet dhe të gjitha shoqëritë shqiptare. Në këtë drejtim Hasan Prishtina e pa që zgjidhja e vetme apo alternativa e fundit për realizimin e aspiratave politike kombëtare të shqiptarëve ishte kryengritja. Në fund të vitit 1911, ai realizoi me krerët shqiptar të vilajetit Kosovës në Shkup një mbledhje në cilën mori pjesë edhe me Xhip Draga dhe krerët popullor, ku u bën përgatitje paraprake për fillimin e një kryengritje të madhe, një kryengritje të gjithë shqiptarëve kundër politikës gjonturke përgatësisht perandorisë osmane. Kështu, ai filloi këto përgatitje dhe në janar të vitit 1912 realizoi disa takime me konsulët që ishin të akredituar në viset shqiptare, si me konsullin e britanik dhe konsullin austro-hungarez, të cilëve ju deklaroi se ai po bënte do të fillonte organizimin e një kryengritje shqiptare në këto tregë. Në janar të vitit 1912, Hasan Prishtina deklaroi para parlamentit osman se nëse qeveria gjenturke nuk ndron qëndrim në raport me shqiptarët, ne do të organizohemi dhe do të shpërthej kryengritja dhe revolucioni. Dhe i pari do të jem unë i cili do të vdes për këtë vend. Në këtë mënyrë ai realizoi edhe një takim në lagjën Taksim të Stambollit, me të cilin mori pjesë që në historiografi njihet si komploti Taksimit, me të cilin mori pjesë Ismail Qemali, Esat Totani, Aziz Bej Vrioni, Syria Bej Vlora dhe të tjerë, ku u mor vendimi për fillimin e kryengritjes së përgjithshme shqiptare. Përgjegjës i veprimeve konkrete të armatosura u vu Hasan Prishtina. Nga ky moment, Hasan Prishtina kthehet në Kosovë dhe fillon përgatitjen për kryengritje. Gjatë periudhës janar-maj të vitit 1912, ai realizoi takime të ndryshme me krerët popullor të tyre trevave, siç ishin Bajram Curri, Idris Seferi, Isa Boletini, Sulejman Batusha, Riza Gjakova dhe të tjerë, ku i informoi ata se zgjidhja e vetme për realizimin e aspiratave kombëtare shqiptare është kryengritja e përgjithshme. Përjavoi me 21 deri në 25 maj të vitit 1912 në Jonik, me iniciativën e Hasan Prishtinës, u organizua një kuvend në të cilin morën pjesë mbi 200 delegat. Në atë kuvend erdhë në përfundimin se zgjidhja përfundimtare për realizimin e aspiratave kombëtare ishte kryengritja e përgjithshme. Ky kuvend doli edhe me disa kërkesa të artikulueshme, ku ato kërkesa bënin fjalë për vizimin politik të kufive të Shqipërisë, që në Shqipëri të emëroheshin në punës jo nga perandoria osmane, por në punësit të ishin vendorë që njihnin gjuhën shqipe, të bëj hapja shkollave dhe në gjuhën shqipe, më pas edhe kryerja e shërbimit ushtarak të kryej në viset shqiptare, dhe gjitha këto kërkesa të sankcionoheshin apo të njiheshin, të vijeshin nën garancën e fuqive të mëdha. Qeveria osmane, përkatësisht qeveria gjenturke, e pa që nuk mund të ndalë të hovën dhe përparimin e shqiptarëve. Në korrik të vitit 1912, filloi edhe zhvillimi i një pasnjëshëm i qyteteve, sidomos të vilajetit Kosovës. Gjithashtu kryengritja ushtri edhe në viset të tjera shqiptarë në Shqipërinë e Jugut, e kështu me radhë. Dhe duke parë që përparimi i kryengritjeve ishte i pandalshëm, atëherë qeveria gjonturke vendosi që të formonte një komision qeveritar i cili do të vinte në Kosovë dhe do të bisedonte me kryengritjet dhe do të njihej për së afërmi me kërkesat e tyre. Kështu, komisioni qeveritar në krye me Ibrahim Pashën i erdhi në Prishtinë, realizoi takime me kryengritjet. Hasan Prishtina i paraqiti kërkesat e shqiptarëve, të cilat në thellë ishin autonominë e Shqipërisë, mirëpo njëjtën kohë për shkak edhe të përplasjeve brenda faktorit shqiptar dhe orientimeve të ndryshme, gjithsesi edhe për shkak të qëndrimit të komisionit osman i cili nuk njihte në asnjë mënyrë kërkesat e tyre, u vendos që këto kërkesa të zbuteshin. Këto kërkesa nuk u pranuan nga komisioni qeveritar osman, mirëpo shqiptarët kërcnuan se nëse kërkesa atyre nuk pranohet, ata do të marshonin edhe drejt Silanikut dhe si rjedhoi shqiptarët marshojnë drejt kryeqytetit të vilajetit të Kosovës, Shkupit.
me 11 gusht shqiptarë të futën në kryeqytetin e vilajetit Kosovës, flitet për një numër mes 15.000 dhe 30.000 vetë. Ata arritin që me 11-12 gusht të shliranin Shkupin, dhe kjo moment pati jehun jashtëzakonisht madhe tek shqiptarët, por edhe të përfaqësit diplomatike ndërkombëtare që ndodheshin në Shkup, dhe gjitha këto përfaqësit kishin frikën se shqiptarët do të cilëshin keq ndaj në këto momente, mirë po kryengricit u paraqitën me një disiplinë të jashtëzakonshme që në kupton se shqiptarët ishin të gatshëm seriozisht të merrnin në dorë fatin e tyre. Hasan Prishtina, duke qenë se ishte një përfaqësues i rëndësishëm i shqiptarëve, u fut edhe në listën e delegacionit shqiptar që shkoi në Vjenë dhe u takua me Perandorin Karm. Gjatë periudhës së pushtimit dhe administrimit austro-hungares në Kosovë, një moment i jashtëzakonshëm i politikës vjeneze ka qenë njohja dhe përkraja e kulturës dhe arsimit kombëtar shqiptar. Në prag të përfundimit të luftës së parë botërore, në Shkodër u themelua Komiteti Mbrojtja Kombëtare Kosovës apo Qeveria e Kosovës në ekzil. Udhëhesi i këtij komiteti ishte Hoxha Kadri Prishtina, kurse Hasan Prishtina ishte ndër njerëzit më me ndikim në Komitetin Mbrojtja Kombëtare Kosovës. Në fakt, Komiteti i Kosovës mund të quhej ndryshe si Qeveria e Kosovës që vepronte në ekzil, apo që vepronte nga qyteti i Shkodrës. Arsyeja pse ky komunitet u mbajt në Shkodër ishin të shumta. Njëra ndër to ishte se kishte tre pika kryesore: politika jashtme, një ushtri e fortë dhe të drejtat e plota të shqiptarëve. Në këtë periudhë, në Komitetin e Kosovës, ndër njerëzit më me influencë ishte Hasan Prishtina. Ishte periudha ku në Paris fillonte konferenca e Paqes apo e njohur si konferenca e Versailles e vitit 1919-1920. Për shkak të mungesës të një përfaqësuesit e Kosovës në konferencën e Paqes në Versailles, Komiteti i Kosovës u angazhua të aktet të dërgoj Hasan Prishtina si përfaqësues i Kosovës. Hasan Prishtina u nis dhe arriti dhe në Rom. Në Rom i dolën disa pengesa dhe nuk mundi të arriti në Paris. A ndër të tjera e thot e fajson për mos shkuarje në Paris, kryeministrin e qeverisë të Durrësit, Burhan Pasha Mehmetin, apo kryetarin e qeverisë shqiptare dhe delegacionit shqiptar në Paris, sepse sipas ti, Burhan Pasha kishte faktuar pengesa që ai mos të arrinte në Paris. Me 18 dhjetor të vitit 1918, Hasan Prishtina i dërgon letër presidentit amerikan Wilson, ku përmes kësaj letre kërkon të mbrohen të drejtat e shqiptarëve në konferencën e Paqes në Varsej. Këto shihet vizionariteti Hasan Prishtinës, ku përmes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe presidentit Wilson përpiqet që shqiptarët të përfitojnë nga konferenca e Paqes në Paris. Në Shqipëri kishte dallime ndërmjet qeveritarëve shqiptar dhe nacionalistëve kosovar, në ballë të cilave ishte Hasan Prishtina. Për qeveritarët e Shqipërisë, më i pranueshëm ishte Necip Draga si një politikan i moderuar, se sa Hasan Prishtina si një politikan i pa kompromis. Këtë tregon e dhana që në fund të dhjetorit të vitit 1921, Hasan Prishtinës ju dha besimin për formimin në qeverisë, kurse vetëm pas 5 ditësh qeveria ti u detyrua të jap dorëheqjen. Një ndër arsyet konstatuar se ishte sepse Hasan Prishtina konsiderohej një nacionalist i cili do ta poste Shqipërinë në luftë për çështjen e Kosovës. Është vërtet që Hasan Prishtina për çështjen e Kosovës ishte i pa kompromis. Dhe këto ishin edhe ato dallimet e mëdha në mes të qeveritarëve të Shqipërisë, të cilët problemin kombëtar dhe problemin e pasjellur të Kosovës e shihshin më tepër me mendje, e shihshin në kontekstin e rrethonave shoqërore politike të Kosovës, kurse nacionalistët e Kosovës problemin e Kosovës e shihshin më tepër me ndjenja, e shihshin nga gjendja ku ju kishin mbetur familjarët e tyre në Kosovë. Prandaj këto divergjenca u thelluan aq shumë sa që e filluan të jeshin, kishte urrejtje aq të mëdha sa që filluan ta quanin njëri tjetrin edhe trapa. Në 1922, qeveria Ahmet Zogu dhe Xhafer Rypit
u hoqi të drejtën në deputetit në kuvendin popullor shqiptar, Hasan Prishtinës, Bajram Curit, Hoq Kadriot dhe shumë dhe hëshzve të tjere nga Kosova dhe fillojnë ndjekja për eliminimin e tyre fizik. Kjo ishte marveshja që bëri Kryeministri Ahmet Zogu me Ministrin e jashtëm të mbretërisë Jugoslave Momqilo Ninqiq në vitin 1922. Në janar të vitit 1922, qeveria Tiranës lidhi marveshje që ushtria serbe të ndishte Hasan Prishtinën dhe udhëheqësit e tjerë shqiptar dhe mbrenda territorit të Kosovës. Në fund të muajit shkurt të vitit 1923, Hasan Prishtina dhe Bajram Curri u ngritën kundër regjimit serb në Kosovë. Kjo kryengritje u shtyp sepse qeveria Ahmet Zogut nuk mbështeti. Mbas kësaj 3500 shqiptarë të Kosovës u përzun nga trojet e tyre për në Turqi. Hasan Prishtina ishte nervi dirigjuesi të gjitha qetave shlirimtare në Kosovë. Ndikimi i tij ishte jashtëzakonisht i madh te Kazembej Galica. Në periudhën e vitit 1929 deri në vitin 1923, qytetat kosovare kryesisht veprojnë në zonat neutrale të Unikut. Aty ishte edhe Hasan Prishtina dhe kontributi i tij ishte jashtëzakonisht i madh. Hasan Prishtina erdhi deri në atë pikë që të luftojë edhe me forcat qeveritare të Shqipërisë dhe në anën tjetër me forcat ushtarake jugoslave. Me vendim ndërkombëtar, zona neutrale e Unikut u shfrb dhe qytetat shlirimtare në Kosovë në fakt u detyruan të lëviznin në drejtimet e tjera. Hasan Prishtina ishte një personalitet që përveç përpjekjeve të mbrendshme në mes të qytetave shlirimtare të Kosovës, përmes luftës të pakompromisë të qeveritarëve në Shqipëri, bëri përpjekje të sensibilizojë edhe opinionin ndërkombëtar për çështjen e Kosovës. Ai dërgoi disa protesta apo memorandume në lidhjen e komeve në Gjeneve mbi mbrojtjen e të drejtave të popullit shqiptar. Është i njohur memorandumi 26 korrikut të vitit 1924, ku i dërgohet lidhjes e kombëve në Gjeneve i nënshkruar nga Hasan Prishtina, Lëndër Tejani dhe Bajram Curri. Pastaj në vargun si ka një varg të protestat dhe memorandumeve që i dërgohen lidhjes e kombëve ku mundohet të sensibilizoj qështja shqiptarëve në lidhjen e kombëve. Pas një aktiviteti të madh me dobitë të qertës kombëtare, Hasan Prishtina në 14 gusht të vitit 1983 u vra me selamik të Greqisë nga Ibrahim Çelo. Shkaqet dhe motivet e vrasjes shpjegohen në forma të ndryshme. Dhe një gjë është e qartë. Në fakt Kosova humbi nacionalistin më të madh të tij të asaj periudhe kohore. Eshtra e Hasan Prishtinës me vonë në regjimin komunist u patën nga Selanikut për në Shqipëri.